zotri, mirë se po takohemi në transmetim të drejtë për drejtë në Politico, në televizion e gazetarë në kanalin 10. Unë jam Kushtrim Sadiku, do t'jem bashkë me ju gjatë minutave në vazhdim. Gjahu i specialës, arrestohet Haxhi Shala, arrestim që ka ndodhur një ditë më parë, për cilin ka patur shumë pikë pyetje të hapura, sot është qartësuar se ai është survejimin në drejtësin e specialës, e dhomave të specializuara madje. Informacioni fundit është që paraqitja e parë e tij është caktuar të mbahet nesër në orën 14 në sallën e gjyqit të dhomave të specializuara në Hagë. Paraqitja do të jetë publike gjatë paraqitjes së parë sipas njoftimit. Gjykatës i procedurës paraprak garanton respektimin e të drejtave të akuzuarëve, përfshir drejtën për përfaqësim juridik dhe se të akuzuarit i kuptojnë akuzat e paraqitura kundër tyre. Kështu është paktën zyrtarisht çfarë ka shkruar institucioni i dhomave të specializuar, derisa dyshimi i institucionit të dhomave të specializuar është që Haxhi Shala përmes një kanosje të rëndë dhe me veprim të përbashkët të një grupi personash në cilin ka marrë pjesë ka tentuar të pengojë pra një person zyrtar, përkatësisht gjyqtar, prokuror zyrtar gjykatës në punës prokurorisë ose një person të autorizuar nga gjykata dhe prokuroria në kryerjen e detyrave zyrtare. Siç përcaktohet më poshtë, paktën midis datës 5 prill 2023 dhe 12 prillit 2023 Shala në bashkëkryer me individ të tjerë, duke përfshirë Sabit Januzin dhe Ismet Bahtiarin, dy shoqë janë koordinuar si grup para dhe pas afrimeve personale që i bën dëshmitarët një nga Januzi dhe Bahtiari, konkretisht si shkruan kështu në dyshimin dhe në akuzën është se Shala, Januzi dhe Bahtiari janë takuar individualisht me një dëshmitar me qëllim që ta shtynin dëshmitarin që të tërhiqte provat ose të mos jepte prova në procedurat zyrtare përpara dhomave të specializuara ose institucionit të gjykatës speciale. Pra, në pak fjalë, nëse mund ta konkretizoj, është që dyshimi i dhomave të specializuara është që Haxhi Shala në bashkëkryerje me dy persona të tjerë ka tentuar të ndikojë që një dëshmitar të mos e jep dëshminë në dhomat e specializuara, i pritet të paraqitet nesër, pra tek institucioni i gjykatës speciale. Bashkë me mua në studio zonja dhe zotëri, dhe me juve natyrisht në këtë transmetim të drejtë për drejtë zotit Gjevdet Smakiçi, avokati Haxhi Shalës e Crown Team të majtë, zotit Smakiçi, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur në studion e Politikos. Po ashtu bashkë në studion e Politikos është edhe avokati Taulant Hodaj. Zotit Hodaj, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesë. Në studion e Politikos jam bashkë edhe me zotin Gjevdet Qeriçi, veteran i luftës së ushtrisë fillimtare të Kosovës. Zotit Qeriçi, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Mirë mbrëma, mirë se vjen. Bashkë me mua në studio është zoti Kosov Gjoci, gazetari Euronews Albania, Kosovë, mirëmbrëma, mirë se ke ardhur në studio. Faleminderit për ftesën. Bashkë me mua për ta kompletuar debatin dhe me ju zonja zotëri, zoti Blerim Gashi, komentator politik, Gashi, mirëmbrëma, mirë se ke ardhur në studion e Politikos. U mundova që në pak fjalë ta konkretizoj Smakiçi se për çfarë dyshohet tani. Besoj e kemi mundësinë se e pash edhe një akt akuz më e gjerë ishte publikuar tek web faqja zyrtare dhomave të specializuara. Në vazhdim do ta besoj do ta ajurnojmë, do ta sjellim në transmetim të drejtë për drejtë gjithçka ka ndodhur një ditë më parë, pra në mëngjes. Nëse nuk gaboj ka ndodhur në fshatin Banj kur është arrestuar pra po i bie klienti juaj Haxhi Shala. Si ndodhi gjithë kjo? Po dje jam njoftuar nga familjarët e general Haxhi Shala që kura e kishte shkuar që ta ndërgoj babajnë e ti në një kontrol mjekësore apo për një operacion, pra duke e jetuar jetën normale, ka hasur në aksionin e zyrës së prokurorit special dhe i njëti është arrestuar dhe i është sekuestruar telefoni dhe me këtë rast janë ndërprerë të gjitha komunikimet me familjarët dhe pas disa orësh ata familjarët nuk e dinin se çka po ndodh. Pastaj e kanë kuptuar se është sjellur në Pushë Kosovë në zyrat e Ulleksit dhe sot në mëngjes është transferuar me urdhër të zyrës së prokurorit special në dhomat e specializuara në Hagë. Është transferuar në Hagë, ka patur mundësi që të kontaktohet ose të komunikoj me juve, qoftë me familjen,
sepse pash të paktën deklarime që nuk është lejuar as komunikimi të paktën kështu, nëse nuk gaboj, ka qenë një status Facebook i dëbirit të Hajgjishalës, lakronit, apo jo? Po, kjo është e vërtet, dhe konsiderujem që vetë ndalimi pa mundësin që ta kontaktoj një avokat, qoftë edhe mua, në nënkupton që zyra prokurorit special ka bërë shkelje, sepse në momenti kur ndalohet dikush me ligjin e dhomave specializuara, po edhe me kushtetutën tonë edhe me konventa ndërkombëtare që janë të zbatushme me nenin 22 kushtetutës, një të dyshuari nuk guxohet të mos i lejohet që ta kontaktojë një avokat. Nesër me që është paraqitur në orën 14, kush do të jetë mbrojtësi? Me siguri, ose do të angazhojë ndonjë avokat familja, ose gjykata speciale obligohet që t'ia caktojë një mbrojtës. Po tani, kur nuk ka komunikuar me familjen, as me juve, si përcaktuat, apo gjykata speciale, vetë si institucion, po, e ja përcakton? E ka detyrim, sepse nuk mund të mbahet shërtimi ose seanca dëgjimore pa praninë e mbrojtës. Është hera e parë që ka punë, zoti Shala, me gjykatën speciale, apo jo? Ka pas edhe tendenca ose veprime dhe më hershme. Për këtë dyshime, deri në orët e vona të sotme, na nuk e kemi... Se kam pas të konfirmuar se cilat kanë qenë dyshimet e ZPS-s, por me komunikatën që lëshoi ZPS-ja u kuptua që dyshimet janë për veprat penale, pengimi drejtësisë dhe ndikimin dëshmitar, çka fillimisht e konsideroj që edhe Hajgjishala edhe gjithë kush është i pafajshëm, prezumimi i pafajësisë, nënkupton se askush nuk është i fajshëm përderisa nuk vërtetohet në një procedurë gjyqësore. Po, pjesa nga akta akuza e publikuar tek web faqa zyrtare, zyrës e prokurorit specializuar, thot se më 12 prill 2023, thot pak pasi telefonoi Shala, Januzi shkoi në shtëpinë e dëshmitarit 1. Pra në këtë dëshmitar për cilin dyshon prokuroria se ka patur ndikim Shala dhe të tjerët, në shtëpinë e dëshmitarit 1, Januzi i tha dëshmitarit 1 se Shala i kishte kërkuar Januzit të vazhdonte vizitën e Bahtiarit dhe të zbulonte se çfarë kishte planifikuar të bënte dëshmitari 1 dhe si mund të trajtohej çështja e dëshmisë së tij. Konkretisht Januzi i tha dëshmitarit 1 se Shala i kishte kërkuar Januzit që të përcillte mesazhin se nëse dëshmitari 1 vëmendje këtu tërhiqte dëshminë e tij, atëherë Shala dhe të tjerët të paidentifikuar do t'i ofronin ndihmë. Dëshmitari 1 u përgjigj se nëse Shala dhe ose të tjerët i sillnin 200.000 euro, ata do të kishin një marrëveshje. Pra dyshohet që Shala tjetë i përfshirë në një lloj oferte implicite që dëshmitari, për cilë nuk është redaktuar, pra nuk është nxjerr emri, ky nishi e thuhet, të tërhiqte dëshminë e tij në një kundërvlerë prej 200.000 euro. Çfarë ka këtu të vërtet, avokat? Më parem përderisa vetë kjo komunikat është redaktume dhe na nuk mujna me komentu të vërtetësit apo të pavërtet. Para se me thë këto, thamë që nuk ka pasur fare nevoj për caktimin e mosës para purgimit dhe arrestit, sepse Hajgjishala, si profil që është profili ti jetësor, si komandanti u QK-s, si ish deputet, si krysu si komisionit për mbikëqyrjen e AKI-s, është profili i lartë me edukat dhe përvojt të modhë, edhe politike edhe shtetrore, dhe ka mundur ZPS-ja që t'ja dërgoj një ftesë që e një të paraqitet një dhumat e specializuara. Mirë po mendoj që këtu përbohen për të friksuar, për të kryuar një atmosferë të friksimit të gjithë shtetarët e Kosovë dhe të pjestarët e UQK-s, dërsa saj përket pretendimeve për këtu përshkrimit janë amësu me i podë ZPS-s që janë përmenimin të më parim duken para gjykuse dhe nëse është për këthy mirë, shijet se dëshmitari ne që është i redaktu me ZPS-s, a i ka ofru dhe më thonë shumë. Jo, e dini kush është dëshmitari? Jo, nuk e dina, na, dhe edhe me ditë është jo profesionale që të... Po, këtu është redaktuar, pra nuk është dëshmitari mbrojtur që i bje. Unë e konsideroj këtë... Po, këta Januzi Bahtiari, kush janë? Këta mund t'jenë personat të cilët mund t'jenë... I njehni? Qëtëtoj... Ka janë bashkëpunëtorë të zotit... Jo, nuk i nja. Nga Gjitopi? Jo, nuk i nja. Jo, nuk i njehni? Nuk i njo dhe i konsideroj, këtu janë supozime dhe pretendime të ZPS-s të cilat do t'i nështruan. Ju besoj se nuk qëndroj që aji ka mundur të qoj dikën 200.000 euro të ofroj për të tërhesh në një dëshmi? Po që shë ledzova, unë i dëshmitori ZPS-s ka kërku 200.000 euro. Aji ka kërku? Aji, si mos, nëse e ka përkthy mirë, kush e ka publiku, shijet që aji ka kërku, nuk i ka thonë dikush tjetër që këna me dhe dhe asa Hajgjishala.
Po dhe ai nëse kërkon dhe nëse këta thonë që mund bëjnë, dhe ajo i bie që është një vepër penale përfshirë, po jo? Po ju besoni që nuk ka ndodhur gjë. Se jam mbi bazën e kompetencave që ka, e konsideroj vepër penale, ka ndërtuar një kërkesë për caktimin e mosës para burgimit. Ndoshta edhe një akt akuz e ka shpall dhe kjo do t'i nështruhet shqyrtimit gjyqësor. Pjesa tjetër nga akt akuza, ja çfarë thot avokat. Shala krijoi frikë dhe shqetësime serioze personit të dëshmitarit 1, i cili ka ose ka të ngjarë që t'i ofrojë informacion lidhje me ndonjë krim ose shkelje që bie në një jurisdiksion e dhomave të specializuara të Kosovës. Në këtë mënyrë, duke tentuar të dekurajoj fort atë person që të siguroj informacionet të më të utjeshme për çfarë do krimi në një jurisdiksionin në fjalë. Thotë kërcënoj aftësinë e dhomave të specializuara ose zyrës së prokurorit të specializuar për të hetuar dhe ndjekur penalisht krimet në mënyrë efektive duke përfshirë marrjen dhe sigurimin e dëshmive për katse të dëshmitarve dhe devijoj burimet dhe kohën e zyrës së prokurorit specializuar për të adresuar pasojat aktuale dhe të mundshme për dëshmitarin 1 si dhe familjen e tij lidhje me procedurat zyrtare të dhomës specializuar. Është në kontradikt të thellë dhe në thellë me ato me lart çfarë thotë ZPS-ja se me lart thotë se ka kërkuar dëshmitari ose ka propozuar 200 euro, mandej thotë është friksuar. Domthonë është kontradikt edhe logjike, edhe faktike, mendoj. Ju thoni se shala nuk ka ndikuar në asnjë variant. Po, shala është tërësisht i pafajshëm, do s'ka pas fora, s'ka qenë domosdoshme që të arrestohet, sepse ka mund të shkojë me një ftesë. Ka mund të shkojë me një ftesë, edhe ftesa nuk është. 41 i dhomave të specializuara para shehë dhe mos atjera për sigurimin e prezencës të pandehurit, që janë dorzania, që është në lajmërimin në stacionin policor, arresti shtëpiak, të cilat e kemi po që dhomat e specializuara prej funksionimit deri më sot nuk i njohin mos atë alternativa për sidomos për komandantët të UÇK-s dhe kanë një çështje agresive e cila është edhe e kundërligjshme edhe para burgimi me nenin 29 atje ligje për dhomat e specializuara e obligon dhomat gjykatën speciale që ta zbatojnë 29 që thot paragrafi 2 i kushtetutës të Kosovës që kur organet nuk veprojnë me urgjencë, atëherë duhet që të dyshuarit apo të akuzuarit të presin gjykimin e liri dhe kjo nuk po ndodh për këta burra të cilat e kanë ndërtuar këtë shtet. Okej, okay. Hodaj, si e pat ju gjithë zhvillimin e sotëm, tani më kur akt akuza ka dalë veç më në publik dhe tani kur dihet që Haxhi Shala është në Hagë dhe do të paraqitet nesër para prokurorit. Po, okej. Okay. Nga ajo që po është publik dhe nga ajo që dje, është duni së qarim e bani. Si pas rregullat e procedurës e provas, mund të ndalohet një person dhe në 28 orë, ndërsa duhet një urdhër tjetër nga gjyqtari i procedurës para prake, që të transferohet në Hagë. Dhe kështu ka ndodhur. Ajo ndalë me urdhër të prokurisë, ndërsa në qaj e po është, ka shku në është transferu në Hagë me urdhër të gjykatës. Arsyeja pse është bërë sipas supozimit tëm që është në dokumente publike është për shkak që është pritur të konfirmohet akt akuza, sepse këto është ngritur akt akuza dhe është konfirmuar nga gjyqtari dhe për atë ka ndodhur kjo që ka ndodhur dje, nuk është arrestuar ndoshta me ata tjerët. Është një akt akuzë e thjeshtë, në skompakt akuzë më të kuptueshme në atë kuptimin profesional fjalës, se zakonisht i bëjnë akt akuzat e ndërlikuar të mëdha, kjo akt akuzë ishte e thjeshtë, e shkurtë, edhe i ka 3 pika të veprës penale, domthonë pengimi personit zyrtar në kryerjen e detyrës zyrtare, domthonë me 2 pika të kësaj akt akuzë dhe një pikë ka friksimi gjatë procedurës penale. Domthonë për këto vepra penale kundër administrimit të drejtësisë akuzohet zoti Shala. Dhe tani fillon procedura, domethënë nuk është interesant sepse këta konsiderojnë interpretimin e gjykatës çështë shaune. Nëse ti je mundu dëshmitarin me manipulu, në të, e konsiderojnë që ti i ki ndërhy drejt për drejt gjyqtarit në punën e tyre dhe do të thotë ti ki e pengu personin zyrtar me krypunën, do të thotë. Edhe pse drejt për drejt ti nuk i ki kontaktu gjyqtarin, i bjenë sikur me kontaktu dhe me pengu gjyqtarin, që ashtu e kanë akuzue për këta, e domanë për këto vejve penale. Pak u shqetsu se kjo se është vazhdimësi e shumë rasteve të cilat përndodhin gjykata speciale tash më shumë të marrë me veprat penale kundër administrimit të drejtësisë sa me juridiksionin kryesor që është marrë me krimet e luftës. Që bie më shumë po merret me ata të cilët dyshohen për pengim drejtësisë. Po, mendoj që këto duhet të reflektojmë të gjitha. Unë këta nuk du këto me folë ndoshta për veshjen e kërkuaj hiç, po është shqetësuese kjo edhe për Kosovën e të ardhmen, se nëse eventualisht këto raste bëhen vendime meritore të dënueshme,
atyre tregon që këto ose nuk respektu standardi i konfidencialitetit të rrugjës së fshësisë zyrtare apo kështu me radhë apo sepse edhe në prokurori ku jep këto thotë nuk ka qëllimi këto vetëm për gjykatën speciale, po ato është qëllimi që më ndihmua edhe në sundimin e ligjit në Kosovë. Sepse ata konsiderojnë që së sundimi ligjit nëse eventualisht shkon fol me dëshmitar, ndikon me dëshmitar me kryen mos me dhani dëshmi të caktuar e kështu me radhë, mendoj që të dash me bë mirë, unë nuk shpresoj që është i pafajshëm zoti Shala, po mendoj që është mirë të gjithë këta që dojnë me i bë mirë, me ndihmu dikujt, të konsultohen me avokatë vet, se sa të marrin iniciativa personale, sepse edhe vetë për psori, për shana dhe këtë. Si një tendencë, këtë të shalës edhe të mërshme, dhe ishte edhe ish kryetari, më një që dhe pastaj. Unë menoj që janë veprime me telefonat të shumë shka pra. Ka patur një sërë aksion është të... Po kjo është kjo mesaj që gjukate speciale. Mesaj që gjukate speciale se kam edhe thotë sot në komunikatën që është. Po të kam shku nda i shdo njëri që... Që ndikon. Si veprime, po dhe janë të shku këta. Dëmohën, Zoti Shala nuk akuzohet drejt për drejt që ka kontaktu me dëshmitarin asnjëherë. Vetëm këtu në basë asaj që shihet publikisht, thotë që dy tjertë që janë atje në të akuzuar, ata thirën në emën të Zotit Shala, dhe këta akuzohen pas të i Zotin Shala, për vetëm për atë. Dëmë thonë, e ka standardin kogja të lartë të këto veprat penale kundë administrimit të drejtësisë, dëmë thonë me e shushitin kogja mirë, sepse mendojnë që kjo ka qenë qëllimi kryesor, pëse edhe gjykata speciale është transferu në Hagë, sepse ata si pas tyre mendojnë që në të kaluarën ka pas tendenca. Po da, a thoni ju se këto veprime në mënyrë direkte ose indirekte mund të ndikojnë edhe në atë se si do të trajtohen nga prokuroria, por edhe nga gjykata, Zoti Thaçi, Zoti Veseli, Zoti Krasniqi, Zoti Selimi, të tjerë? Po, pikë pari, këta kanë ndikim në të vetë këta persona që shkun atje, sepse këta janë në paraburgim. Së dyti do të kanë ndikim atë këta persona, nëse eventualisht. Së treti kanë ndikim atë Kosova. Të vetë të Kosova të percepcioni i sundimit të ligjit në Kosovë. Botërisht. Po, për këtë më vonë, qëri që si po ishin këto aksionet të dhomave specializuar, veteranët në përmjet organizatës e veteranëve të luftës, o shtrisë klimtarët të Kosovës, kanë reaguar në vazhdimësi, i kanë cilësuar një stuhit pa drejt, një gjahë të specialës që e ka në drejtim të shlirimtarëve të Kosovës, përsa i takon një procesi të vendosën me shumë pikë pyetje, një procesi i cili tenton të dëmtoj një vlerë sublime të Kosovës dhe të atyre që kanë luftuar për lirinë e këti vendi. Po, ne tash po më rosi fundit i Zotit Shala që u arrestoj, kemi edhe roset e maheshme jenë për pengim drejtësit, si që po thuhet, po në onën tjetër edhe unë, nësa mojta me kuptu, aji dëshmitari ka kërku 200.000 euro. Pro, si kështë kishë me qenë shumë i rëndësishëm aji dëshmitar, ndoshta kishë posë mundësi me afru, po s'ka qenë fare i rëndësishëm, për atë arsye nuk janë marë fare me ta. Unë e krejtë këtë përpjekje shë të prokurorisë të hetuzet të kësaj gjykate me arsitu dështimin e kësaj gjykate. Sepse kjo gjykate ka dështu prej momentit kur është formu, prej momentit kër është votu raportit dikmartit, atëherë ju kujtuhet, ju kini pamjet kër jemi deklaru se nuk ka asë një bazë, asë një argument, asë për të aplikim. Ju besoni se bashkëluftarët tuaj Qerishi nuk janë asi që kanë ndikuar, që dikush tërheq. Nuk e besojnë, unë e Zotin Shola, Zotin Shola e kom posë dhe komandant brigadës. Ju e kërë patur komandant brigadës. Kom vepru në atë pjesë dhe një e mirë dhe një ditë para arrestimit jem taku me ta, në Prishtinë. Një ditë para arrestimit të... Rasisht jem taku. A Gjishanës? Po, rasisht jem taku. Ka folur diçka në një farë dyshimi i diçka? Absolutisht jem taku në tregun e automjetë e këtu me ta dhe... Kemi bon shakohë, se unë isha bashkë me vlavnë, na kemi qenë dytë në luftë edhe shtu që kemi bon shakohë në mes vete edhe kemi bisedu një bised lirë, asë nuk e këmë vrejt, asë një shenjt për e tina se ka diçka të më rrana. Ishtë pare supermen, gjykata speciale, prokuroria, dyshimi, mund shumë? Jo, në atë rrasë nuk në ra dhe me qëndru shumë, po rrasisht atë du të akume dhe bisedu më për një kod vogël, një qëtë kështu me ta, veç...
sepse jemi njoft pe periudhës lufte, se kam bashkëluftëtare, kam shoke, meke, edhe normalisht takohem me ta, edhe me se cilin prej tjerve, me cilet kom qenë pjesë luftës, po ta kanë dështu qysh në fillimon e thash, sepse... Ta e keni fjallën për gjykatën speciale? Për gjykatën speciale, e dim qithë se o pas bombuje madhe me raport Dik Martit e me vëtimin e, thuja se pas kanë do dhe shka, pas ka pas trafikin mërgone, nuk pas kanë ditën agenturat e huja se pas kanë do të sen edhe në fund, erdhen si dështu me gjitha tu, sepse gjitha tu përpjekje, gjitha tu tendenza dështu nuk u argumentu asë një provë se ka pas trafikin mërgone, edhe tashti kure shuhum procesin da i Zotit thot që Zotit Veseli të tjerve, në basë asoj që e kemi po, ne nuk po arrin asnjë me argumentu asnjë provë prokuraria. Në onën tjetër po dëshmohet bashkëpunimi me prokurorinë e Serbisë. Pra ka pas një bashkëpunim të madhë nga atus specialis me prokurore Serbë. Edhe krejt kjo, ne dim që ka qenë qëllim edhe tendencë e Serbisë me një losë luftën e drejtë ushtrisë e jëmëtore të Kosovës. Nuk ka pos asë një bozë, nuk ka asë një provë, nuk e kanë mledhë këta hetusë në ndërkomtarë, cilët janë taku me prokurore sërbë për krimet që i ka kryjë Serbia në Kosovë. Pa. Pra, është një loje të një politike, një dështim total i kësoj gjykate, edhe një përpjekje me qëto kusht me një losë luftën e drejtë ushtrisë. Po si keni parë këto aksionet e shumë të specialës, nuk është vetëm tek topi, se Agjinshalën e quaj më shumë topi, që më sta nga trojnë... Krejt janë lujna t'yne. Nuk ka qenë Remi më erë, ish kryetari Malishevës... Krejt janë skenore t'yne. Po, personat tjerë, cilve ishte marë telefoni, bastisjet e këshiltarët e thacit... Mos përgjim në element në i provë, përpjekje t'yne. Përpjekje ka qenë edhe në kuën kur janë... është një skenari t'yne edhe në kuën kur janë arrestu Zoti Haradina e Ngucoti. Pra, plani t'yne ka qenë këj. Nuk është askush prej gjykatës speciale, edhe pse ata e kanë pranu se janë materialet t'yne. Pra, është etu vetëm, janë etu këta. Nuk është etu se kush i ka sjellë dhe si ka nërdë deri aty. Kosovë, si i ke parë këto zhvillimet e fundit, jo vetëm Shala, Topi, por edhe të tjerët, për natyresh duke vendosë pikam të krasti fundit. Kushtërim, duhet mu pajtu paka shumë me Zodin Qeriqe dhe me Zodin Hoda, është e vërtet që kemi pas një varë gjëhetije ndaj plët njerëzve që dorën zamër për disa nuk shkën menja asë me besu që mundë me bo diska lemame, nuk po du me i fut dorën zjarë asë për Topin, Agjinshalën apo të tjiret, po prap, po thëmë të kjo pas parasyshe dhe disa prej emrave që jonë bastis edhe ku me pa. Bastis e Blerim Shale, sot? Shem mu të përmarë. Dhe me dhënë, paka shumë gjithë e njojmë Zotin Shale dhe mu i me imaginu paka shumë sfar sa është në gjendje Zotin Shale me shku me ndiku të një dëshmitar, apo me i ofru para, apo qëfar do forë, ose me përdor forëcën të një dëshmitar që me ndryshuaj, apo me u largu për e i dëshmive. Dhe me dhënë, egzistën një farë tentimi për imbullu disa për e i dështime që paka shumë Zotin Qeriqi i përmeni. Pra, nëse kemi para shysh ka fillu gjithka me gjykatë speciale, sidomos me qështjen e raportit Dik Martit, ku, dhe me dhënë, akuzat që jënë ngrit për mes ati raporti me të vërtej kanë qenë të frekshme. Nëse imaginëm nëse këshim bërë një situatë ku për një me këta njerës dhe të gjykoshin për ato akuza. Dhe tashme realisht po thuaj që e vedem raportit Dik Martin, po edhe shumë rast e tjera që janë përmend në ndërku prej kur se ka fillu gjykimi, po thuaj se shumica për tyre ka në ranuji, dhe me thonë nuk asë nuk ka prova, asë paka shumë edhe janë largu edhe nga akt akuza për këta njerë që janë atë. Pajle, e ledzuat, nga rkesën që prokuroria e ka, akt akuzën e... Të Zoti Shala është i raport... Topi, po i referonë se Shala e keme edhe blerimin Shala dhe keme edhe Agjin Shala. Këtë rast Agjin Shala, si që tha edhe Zoti Hoda, pra është një akt akuzë gogja e thjeshtë, e kuptushme edhe për dikës i puna ime që së është asë pak profesionist në këtë fush. Je i profesionist i gazetaris në kuptuar mendim me ratu ku përmendet fakti që mund të ndimojnë në diçka dëshmitarit një, pra po thëmë po e lamë kështu anash, po pra po në mendoj që gjithë kjo fakti që kemi, si që thajë Zotë Hoda, pra kemi ma shumë raste që po mere me atë se kush po e pengon drejtësin, kush po e pengon, kush po mere me dëshmitar,
U mene që është goxha shumë edhe një farë tentimi për mi mbulu një pjesë dështimeve të gjukatë speciale për ato për që farë ka fillu edhe ku është sot. Më starojmë që rastet njëta kemi pasë me Zotin Berami, Zotin Syla, pra Zotin Shala, blerimin e përmenem. Po për shumë las njerë së shpërdor ideja që ka pasë edhe njerës nga ana Serbisë, përfshi zyrtar, caktum, të shërbimeve sekrete, policisë, prokurorisë, cilë paka shumë dhe njëtë mënyrë kanë ofru dëshmitar, ose kanë ofru dokumente, që kanë qenë, ka pasë raste kur janë pasit falsifikume, ose kanë ofru emrat të njerës dhe cilë mund tjenë dëshmitar të mundshëm. A së është edhe ajo pëngemi drejtësis një farë forme? Kur ti ofrën dëshmitar, thjesht, si kur po themone tash me uqua me thonë, Zoti Qeriqi duhet shkoj dëshmoj për rastin Thaçi dhe të tjerët, sepse mendoj se ky ka çfarë tregoj. Dhe më thonë, ajo është tentim ndikimi. Po për ato çfarë për çka po akuzohet edhe topin këtë rast. Dhe më thonë, nëse jo në rastin për me u tërhek për dëshmis, po akuzohet për tentim ndikim në ato për me u tërhek ose me dëshmu diçka ose jo. Pra, gjithë kjo, une e shot deri dikun një farë tentimi me mbulu dështimin e vetë gjukata. Por në anën tjetër, nuk kam qarë pa u pajtu me Zotin Hoda, për faktin që na, ndoshta duhet një anisë me umësu me idejnë që duhet mi respektu disa regula. Sepse shpesh herë mendoj që ta zonë edhe në rastin e Zotit Shala, Zot Topit, se ta shem e metën të usilë mes Topit dhe Zotit Shala. Dhe me dhe në rastit caktume në mendoj që ndoshta edhe pa vedije, shpesh herë ne mund të takohemi. Ta zonë me Zotin Qeriqe, eventualisht mund tjetë dëshmitari mund shumë nesër pas nesër, ndoshta pa vedije takohem, rrim, boj mohabet, përmend edhe gjykata speciale, edhe në ditë sot me edhe ajo pjesë mundet më të logaritë si një tentim me ndiku ose diçka e tillë. Dhe mendoj që kjo duhet jetë një farë lloj alarmi për njerëzit këtu, që me qenë pak më të kujdesshëm. Do të edhe në ato se çfarë deklarojnë, edhe kur takojnë njerëz. Ato se çfarë flasin telefon. Në telefon, po pse ju edhe në televizion besojnë? Sepse në fund të ditës unë e di në kohën kur janë arrestu dy drejtues të organizatës veteranëve të luftës, unë i kam taku dy policë ose pjesë prokurorisë speciale, nuk e di, që kanë ardhur në zyrat, në atë ku kam qenë pjesë e Infokus, të gazetës Infokus, ne i kemi pas ato dosjet e famshme pra që ishin të, që dolen nga organizatat e veteranëve të luftës, edhe për shembull më shton që gjitha emisionet që i kam pasur, intervistat e zonë, që kanë qenë shumë më shumë ndoshta personale, të ku ose luftës normalisht shumica për ty të azom, qo me Zotin Veseli, me Zotin Limaj, me të tjiret, gjitha janë shiku. Edhe... Pse si publikuat ju ato dosjet? Po ne e kemi... Se keni menduar që ndikoni kemi në procesin e drejtësis? Kemi mendu që i bëjmë ma shumë shërë se sa hajrë të më drejten. Edhe normalisht që jemi konsultu edhe me avokat, që në atë ku ka qenë edhe... Shiri i gjitja do. Shiri i gjitja do. Po tash shërë do i gjente edhe këta, po që se do i publikon. Edhe realisht një nga kolegë tonë që tash jeton në Gjermani, studion, është rahat, po ai për shembull është detyruar me shku me dëshmu mu për çfarë arsye në kohën kur është domon Halil Berishi, Berisha, një kolegë juni gazetar, që Halili, tash ka dalë prej kësaj fushe, është detyruar me shku me si dëshmitar, mu për këtë arsye. Edhe pse ne realisht kemi vendosur mos me i publiku mu për këtë arsye, sepse jemi konsultuar me avokat, edhe me avokat që kanë qenë atëherë të licencuar nga Gjykata e Hagës, specialja pra, që ndoshta nuk do të ishte mirë me bo një gjëtilë edhe se kemi bo. Me gjithat, na është dash me i dorzu mas një kohët caktuar, edhe unë aty i kam taku këta dy persona, cilë normalisht nuk janë prezentua asa si gjo, kanë qenë ndoshta një tip uniforme, ku për shumëll mu më ka njoft për shkak të emisioneve, më ka thonë që ta kom, e kam pa komplet intervjistën tonë dhe për shumëll me Zotin Veseli. Dhe më thonë, prandaj po thonë, njerëz dhe bjanis me pas shgogja kujdes për ato që farthonë kur bëhet fjallë për gjukatën speciale. Jo vetëm, e zdo mos njerëz që paka shumë mujnë me qenë të implikuar, po thonë, jo në formën e implikimit në ato se qëfar akuzohen ta, po qoftë edhe si bashkëmëtor, bashkëmëtor. Po në mënyrë indirekte. Dhe më thonë, sepse gjithmonë ka mundësi me pas probleme, edhe për ata vetë atje pastaj. Gashi, a ka tendencë që të veprohet kryeneq edhe me një varë forme duke tentuar të bëjnë mirë, bëjnë keq në atë çfarë e hapëm si dilem eventuale anën tjetër të medaljes, sepse ne duhet të flasim traq dhe drejt në gjitha aspektet. Traq dhe drejt natyrisht është shumë problematike dhe është të e rëndësishme mos me marrë me emocion këtë punë. Dhe mos me nështru edhe pse nga këndvështrimi jonë si shqiptar edhe si kosovar
edhe si trajtim të lutës shlimtare është pamundshme mos me marrë me emocione dhe mos me marrë me ashtu që dush me marrë, e që është elementi kombëtar, po kjo në aspektin ligjor dhe në aspektin e drejtësisë ndërkombëtare, në këtë rast asoj drejtësie, si që kanë thonë maherët, për mos me marrë ndorë armisht e popullit, e kombit, është jemi detyruar ta krijojmë vetë, me parlamentin tonë, me votën tonë, me deklaratat fatkesisht edhe të atyre që një pjesë të atyre që janë tani në gjukat, në parabërgim, atje. Prandaj, natyrisht që është themelore edhe shumë rëndësishme, jo vetëm u kujdes, po mos me ra pre, mos të quaj naive, mos bohemi naive të mendojmë që prokurorët edhe gjykata speciale në Hagë tani atje, zotëmat e specializuara, janë të paditur, janë do të pa njohuri, dhe janë të pa aftë, dhe s'kanë ndaj farë kredibiliteti, se do të herën e fundit kër i kontrolon prapavine aty në gjyqtarëve atje, edhe atina prokurorit, nuk kanë ndaj farë njohle korruptive, ndaj farë njohle që ku kanë dore zgjatur e kuzhinave, Athin, Beograd, Moskvë. S'janë, nuk kjo vija që na e kandidati neve e që po dojme na barazu neve me Serbinë, se boli kanë rrë Serbisë tash edhe neve. Nuk besoj që na banë hajër, as neve dhe as atyre që janë atje, me ronë në kësi paranoja edhe me mendu që është këthy bota përindimore ku na jemë, sepse parimi i luftës për liri, respektimi i demokrasisë drejtave të njeriut, edhe lirisë të përgjithshme, në bitë cilin, edhe lufta jonë shlirimtare e drejtë, është bazu, është parim knej, nuk është parim ka këto shtetet komuniste, autokrate, lindjes, po është produkt i ngrehin kulturore, gjendje mendore, edhe produkt kulturor i perendimit. Edhe prandaj nuk besoj, edhe pse, natyrisht, më pajtona edhe me avokatin Odaj, edhe me zotin Qeriqi, që forma qysh po hecë dhe qysh po kapët gjykata speciale mas bishtit, e nuk po kapët në themel, e që në themel me atë sa na mund pas jemi edhe komentatorët pavarur, edhe nuk kem që nëj farë tendence mi a ullë kredibilitetin gjykata speciale. Problemi është sa herë gjykata speciale po gjindet në ngërqë të natyre se s'po mund me mbush brumin e pacen, të akta akuzës filestare të raportit të dikt martit, shpia verdh dulqesosht. Ajo, dulqesosht, pastaj ajtë të abojmë e të arsuetojmë eksistencën tonë me atë ngrehin, me ato komplikime ligjore që i ka gjykata speciale, e të kapëmi në bisht. Të kapëmi me gjonat të cilat edhe mund tjenë, supozojmë. Por nuk janë vendimtare në gjykimin e ngarkesës sa akta akuzës që kanë këta zotnit që janë ande. Pra ndaj është krejt e paven, mos ta quaj loja, po shfrytëzimi fuqis që a jep ligji, që a i lek specialis që i kena bona për dhomat e specializuara, shfrytëzimi fuqis për me dhonë shifna teknikisht, njërë teknokratike, burokratike, po kapemi në pikën përkace edhe ju po pengoni. Ta që se vërtetohet, adin sa hia e zez, kjo gjotë se ka me vend, kujdesin një për me mojtë më shreft në ajsen. Ate pas ka dishka këtu, e tash dhut me pos kujdes na, se po na inqezojnë, e po na këshyrë, po na për cilë gjukata speciale. Kujdesin mos me ronat në naivitetin që e ki me vend, por ka njëherë një jeti është i mirë, po produkti pasojo është e keqe. E dyshoni që edhe në këtë ras mund jetë këshu? Pra ndaj unë e besoj se paramendot është ti këtu sa mashtru si sa shërbimi sekret është, unë nuk po parasupozoj. O është një mendimi, jemi që dhëtë edhe ata dy zotni që janë shku mu thirë në emën zotit Shala. Kush ta vërteton ty që ata zotnit nuk janë të manipuluar pikrish me këtë tendencën që me indzirë keq këta. Pra ndaj unë e besoj që sa ma në kontrol, që na gjukata speciale ashtu ashtu na ka ardhë se na detyra tona shpis nuk i kena kry. Edhe këj percepcioni që Kosova, jo vetëm percepcioni, po realisht sistemi jo një drejtësis, po realiteti nuk funksionon ashtu që shduhet, dëshmitartë nuk janë konë mas sigurtin bot, e ka pru gjykatën speciale, cilën na vete kena votu, po tash na ka dollë dorësh se nuk pijep logari, nuk po mujna me gjithë mekanizma shteti,
Me e kontrolu... Hajtë jo, apim debatin, po se shos Makiçi që ka reagim. Faleminderit, kam reagim, për shesë kam reagimin ndaj ideja është që pretendimet e ZPS-s, ta bëjmë një dalim. Zyrës e programës specializu. Unë ta ulon të kemë obligim e bë dalimit e ZPS-s dhe gjykatës, na gjykatën e konsiderujmë pavarne, ata gjyqtarët, endës kanë vendosë për shumicën e... krerve të UQK-s, sa i përket asoj komentit që avt kakuza është e thjesht, ideja është e qëndrushme, ndërsa Haxhin Shola ka qenë qytetari i lirë i Kosovës, edhe nuk e ka pasur ndalume edhe nuk e ka pasur obligim i ditë se kush është dhe cili është në ndonjë dëshmitar në apo dy ZPS-s, mirë po, Haxhin Shola akuzohet tash sot me pretendime krejt anësore, periferike, se kënë se ka komunikuar, kënë se se ata e kanë... Dëmonë, komunikim drejt për drejt nuk ka pas asë njëherë, dhe këtu janë paragjykime, dhe për mua është kënë standart shumë i ullët i drejtësis për ta ndjekur dikarnë. Dhe ka një palogjik shumë të madhe, dhe po që ditë në edhe me gjyqtarët, sepse dëshmitarët për krime lufte kanë 24 vjetë që kanë mujtë me jep deklerata dhe kanë jep deklerata dëshmitarët e ZPS-s, sepse janë te ullë e këtë të të në mikut. Dhe më të azojmë edhe dëshmitarën e me sigurje ka jep një deklerat në njerë në ullë e e ka jep një deklerat në njerë në ullë mik. Dhe kure keni deklerat, nuk mund është shumë e argumentu që të ndrojmë deklaratën, s'po du me përmen emna, po e patëm një dëshmitar që ke politikan që i bonin ndrim deklaratave, zdiso herë kështë e ebë deklarata. Prandaj, ZPS-ja, për mua, është ndru një gjotin politike nda i gjithë pjestarve të UQK-s, dhe në qufë që a i ka dëshmitarët atë shumë të, si me thonë, rrezik, ose mundet me i me marë masa tjera, ose nuk mundet një qytetari lirë mi thonë, mësë shkë që anej, ose mësë tako me që ato, se ndoshtë edhe rastisht ka mujtë Zoti Shola me ero që asajt e ka dëshmitari ne, ose a bili përmena të një farë veture, e pova në akta kusët, të shnoll një vetur, kanë hynë vetur, me dëvërtet është standart shumë i ollët administrimi drejtsis, ndërsa blerimit për i komentoj se skoma njanë shmeri, se ZPS-ja në vend që me edhe ata kanë obligim me edhe provat shfajsuse me administru për këta burra edhe këta themelus shtetit Kosovës, por këta të kundër të nebojnë dhe janë publike ku prokuror cërp dalit dhe një faleminderit, kemi bashkëpunu, kemi bo këto, edhe kredibiliteti i ZPS-s, jo i gjykatës. A mund është me vërtetu që janë asë të pa oftë, jo kredibil, jo profesional, edhe të anshëm ZPS-ja që me ro pre të dëshmive të rejshme të plasuara që pajtohëm që ka të tila, natyri që ka të tila, se atë pune ka Serbia, nëse ju një të e përcil, unë s'podham që si apit. A ju të e përcil u gjykimin. Po të lutëm vëtëm edhe njerë. Po natyri që e përcil. Zotis Makiçi, edhe njerë, si avokat, si njëri ligjit, që i di këto gjona, a nuk mendon që kjo krimi, se e cek edhe në fillim, friksim, populata është e friksuar, a mendon që është me vend kur deklaron publikisht, jo vetëm ju e kam fjallin, kur kryohet një farë narrative e përgjithshme në publik, që me i bo fajtorët kujdestarë ata prokurorët atje, sa ata pas ka një farë prapavije të përgjithshme, e që është paradoks vetë vetë, është absurd në vetë vetë fakt, që prokurorët francez, anglez, gjerman, suedez, holandez, amerikan, ko kanë mirë bashkë atje, edhe pas kanë sos, mi janë zirë faqen e zis luftës tonë shirimtare. Po, kjo është tendencë e hapur edhe ka qenë... Edhe spodikan ata kur pëqojnë ta sërbët që dojnë me nashduk, që dihet a i fakt, po mëri kanë do prokuror sërbë, do mashtrus, do shpiuna të shërbimit sekret sërbë, mi trullovë, më thejmë i kështu në gjumë popullore, edhe mi pranu si të mirë qena ato provat e reshme. Nëse e keni... Kërë mërina na mi dëshifru ata që pëdolin që dhe ti përmene që ke pa emën, që pëdhët si jam normal, si jam po normal atër kërë këmë tonë, kërë pëdina na mi dëshifru ata, imagino kapacitetin buri njërzor të aty një prokurore, se do dhe këthu njënë të njënëshëm, i bjen që ata në të kopru për dikujna, i bjen që qëto shtete, që nga të cilat vinë ata, e që folë zotit si janë nga Rusia, Kina, dhe këto vene që s'dojnë në napo, asë për gjalli, se njojnë eksistencën tonë, po vinë nga vendet aleate, nga një kulturë ku na kemi mësu, e kemë bazë, edhe juridike, edhe ligjore atë punë,
drejtat e një gjysh, pas ka një partinë të cilës mos akuzohet, edhe mos thuhet në vazhdimsi se janë të padrejtë janë kundër Kosovës apo ashtu. Ne besojmë janë të padrejtë sepse në procesin gjyqësor ndaj krevit të UÇK-s i keni po avokatët me renome që janë duke i mbrojtur krevit të UÇK-s e argumentojnë në mënyrë faktike se si prokurori special që i ndjek krevit të UÇK-s ka marrë informata nga UDB-ja serbe në atë kohë. Edhe ata primorin parasysh. Po i kanë dëshmitarë të UDB-s, kanë raportet të UDB-s dhe nuk mund të ndërtuohet një akt akuz, as te na nuk lejohet me raportet AKI-s me bën një akt akuz. Jo, nuk i merr parasysh se ka. Po nuk i merr. Po kërcojmë hodha që do të gjykon që kam i marrë me mendim pastaj gjykon. Jo, nuk po them që kam i marrë parasysh, po i ka ashtu i mojt në paraburgim. Po dai, çeso. Ë, këto janë dy çështje. Unë pajtona me zotin Smaka ku thotë standardi që ka aplikuar gjykata dhe ZPS-ja këto në këtë rast me ngritjen e akuzës dhe konfirmimin është shumë standard i lartë në të kuptimin apo është dyshim tepër i vogël për mu hi në paraburgim. Unë pajtona nëse bëm shkallën e krahasimit me standardin e aplikimit të drejtësisë në Kosovë. Po në standardin e aplikimit të drejtësisë në vendet e zhvilluara nuk është standardi i ulët, sepse na, po thashë në fillim, na pak kemi mësu keq, apo si kemi mësu fare, se na këto shumë gjëra i bëjmë pa dieni që ato mund të bien ndesh me elementet e nivepër penale apo me kërkesat e ligjit. Deri von kërkush se ka dhënë se dëm këto që dëshmitari shkon në jashtë prokurori, mu si avokat shpesh do që të prokuroria dele prej taj çka taj, çka pyetja. Edhe ai nuk e din që ajo është intimidim, është pengimi personit zyrtar, nuk ish dasht me apliku, po fatkesisht të na nuk ka apliku këj standart, nuk i ndjek ta persona që në banë, dhe unë konsideru si normali kjo. E që ta gjykata speciale s'pe konsideru normali, po ata për, apo prokuroria, po thot që jo, kjo është këto veprime, që kini bo më abete, i plëcojnë elementet veprës penale, si sa pengimin drejtësisit e për më shumë, edhe gjykata ja ka besu se ja ka konfirmuar këtë akuzë, nuk është veç prokuroria, do më në gjykata ja ka konfirmuar këtë akuzë. Na jemi që to i kemi në atasht një problematikë, menoj se si shoshni duhet më ullë, ose më mi këshyrë pak ma shumë të ti mësojmë gjanat, apo të konsultohemi me praktikos të drejtësisë, se qka konsiderohet një muhabet, apo një veprim, apo një mos veprim, që do të ndikim penale, apo jo, qka do të ndikim, dhe qka do të thotë kryrë i veprës penale. Dhe i bje që ju avokatët e tyre ose ata cilë ti meni e të pjevë një leksione. Si ka posë mundësia gjishare me pangu profesorin zyrtar të ZPS-es. Adhe Hajgjishala ose qka qohet e folë me ata, ose të këpër nëse ka dash një të mirë, qka folë me avokatë të tyre. Për shemë, i kanë avokatë briljantë, të mirë i kanë. Këta i kanë, adhe folë me ta ndimojë që a kime folë. Jo me shkuti me mar rrugën tonë që përshkemi ndimë, unë e për, adin për supozdoj, për shpresës se ka marë, apo këtaj. Adhe një me, hina në gjyra se edhe në akt akuz në përmendet këtë që ka shku, apo këtaj. Nuk ka shku, apo këtaj, po e mora si e, ma të ishte për qëndrushme, është, e thjesht. Po ose një person, ose dikush tjetër në emër të ti. Ose ai zoti Januzi, për shkak. Ose ai zoti Januzi që ka dhaj akt akuz, ma tjetërin Sabit Batjare ku që janë ata, publikisht. Edhe ata, nështë ta kanë bopi vëlletit mirë, tu i mos e ditë që janë tu i kry vepër penale. Që kjo është da problemi ma i madhë që pe kemë, së shpesh... Pa i ma mirë me pasku me konsultu me avokatin e zotit kuj do tha që ta veselit, po du mi bo mirë, diska, qyshme marë edhe kish marë këshilën. Në mendoj që avokatit ty në nuk i ullzojnë paltë, që më shku me ndiku me dëshmitarë. Në që janë avokatë të nivellit profesional... Po në fakt si kanë pyt heq, unë e mëndej që kanë pyt heq. Po do miri theksu se të rastë të ZPS-s... Veç u mëndej që kjo më falë kolegë, që kjo qështje nuk është tashmo, nuk është atë qështje të avokatë, u mëndej që edhe si shoshni, edhe si shtetë na duhet me ba pak këtune. Për te? Si shtu kemi më shku më ba horë. Kanë më 200 vetë kanë më akuzue, dhe nese nëse së ndalimi na që shto. Se nuk kemi të mësur me kësë standart. I mirë i ketë që e standart është i aplikimi. Gjukata speciale, progresi speciale pa aplikon që standart. Po ta është si e pjestori u që kësë si gjithë dhe qëri, që se nuk e di kush është pjestori, kush është dëshmitori. Jo, e shkojnë kofë edhe të rrështuin. Ja, ja, nuk është ashtë, ja, nuk është ashtë, ajo, ato vërtetohen, ato vërtetohen me fazë të jetimit. Zopesoj që ka shku krejqës nuk i ka tërgua ta dy persona me shku të dëshmitari. Se me i këtu, me standarde demokratike normali, i bjen me ditë qështë e ditën ata dy persona që shku në atje,
Kush është ai? Po paraqiton, ata janë qytetarë lir, lëviz ka dush. O ku çështë ditë pajtona me ti? Çështë ditë kush është dëshmitari? O zoti speciale. Zoti Smakiçi. Çështë ditë kush është dëshmitari ata dy persona? Po mirë të bën gjiko. Çfarë standard që aplikohet gjiko speciale? Smakiçi thotë ata kanë mundë të jetë lirë dhe kanë rastisur të, se kanë ditur. Objektivisht. Edhe me taku objektivisht Xhevdet Çeriçi, edhe on, edhe Taolonte, edhe kushtrimi me takuni dëshmitar të Hog, të ZPS-s, që ka refy diçka për 98-ën, për 99-ën. Ai 3-4 herë ka jap deklaratë, jam i bindur edhe në Unmik edhe në Eulex. Objektivisht e s'kisha me bë me ta, edhe me taku, edhe me bisedu me ta. Ëh. Apo kupton se ai ka jap 2-3 deklaratë. Ka më dhënë shumë deklaratë, ka më dhënë gjykatë, ka më administruar. Ku ka dhënë çka ka thënë 2004-ën, çka ka thënë. Sa mundet më ndryshu se kur ai juridikisht që se na mendon atë çështë. Ja, për çita është gjatë, për çita është gjatë, që pajtona me këtë titull të emisionit. Është më shumë juridikisht me mendu kështu. Çka nëse prokurori siç thotë zoti Odaj, ai prokurori që s'është i përpunuar nga këto analizore, qka, po qka për andaj du të me bisedu këto, ai nuk e shesi na, zotis Makiqi. Ja, ai e shesi, ato që dhe Xhevdet Çeriçi, i ka dështuar këta kurza për kërë të ushqyris, tashme... Po ai so zotis Çeriçi, ai nuk u konë luftori liris, ai so Kosovar, heq, kur për emocioni s'ka, ai e shesi thot e shet ligjit. Ai don çose unë çeto e ku po të bisedu me çeto, unë e ndërtoj dyshimin që ka arsye aty. Po sa është pengimi i drejtësisë? Prap, pengimi i drejtësisë. Do të vërtetoj, pengimi personit gjyqtar është objektivisht i pamundur nga gjyqshola, se s'ka mujt çysh më pengu. A dhe çmë pengimi personit gjyqtar, mos më leju ta zojm në hetus me tribunën e vet. Hetoj ose me takunit dëshmi, më ja bllokuar dëshmitar, më ja bllokuar rrugën, do të më marr veprime konkrete. Jo, bre, na, kemi pas edhe kolegë tonë avokat në studio, thotë une informacionet mi dha policia se qështu qështu, për këto rastet e fundi që më dalin. Edhe ajo nuk është, nuk ka aplikimi drejtësi, edhe ajo është ndikim në hetim. Ja, është deklaratë profesionale. Jo, profesional, po ndikim në hetim nëse eventualisht ai policia ka dhënë e ka shkel detyrën e vetë zyrtare, ose nëse ky kolegu jam e ka marrë se s'ka avokat aty, edhe ai ka shkel detyrën e vetë, a blen. Po kjo të na standard, kur gjithë është ajo, vëdhe. Ti shkoj vetëm pak ta bëjmë Çeriçin se ti je në vazhdimsi në komunikim me kolegët, me bashkëluftarët që keni pasur. Çdo ditë. A diskutohet kjo që të kihet kujdes eventualisht mos flitet ose mos duke po se un personalisht nuk e njoh këtë fush. Do thot, po duke i përcjell do thot gjonat çdo herë i kemi këshilluar që me pas kujdes, mirë po është shumë problematike, sepse unë kam takime me njerëz të panjohshëm. Pa një forë, më fëtën kafe. Mm-hmm. Edhe nuk e di kush është ai përsen. Më është shumë problematike se mund me ta imponu për ndonjë. Po mund ta diskutosh me dikë që se një pastaj që nuk e pastaj prokuroria të ngrit ndonjë procedurë. Sigur që kanë ndodhur edhe me rastin e kërerve të ushtrisë qendrore të Kosovës. Unë gjatë kësaj vere disa herë kam pa pjesor të uleksit që kanë qëndru para zyres tonë. Pjesor të uleksit kanë qëndru para zyres juaj? Disa herë kanë qëndru me rrëth nga një orë para zyres tonë. Që ju kanë përcjellur? Tash nuk e di cili ka qenë qëllimi tyne. Për në cilën zyre keni fjallë? Zyren time ku punojnë në Shoqatë Invalidëve të Luftës. Shoqatë Invalidëve të Luftës, okej. Okay. Disa herë unë kam kalu asajt, kam dalë në kafe, ata kanë qëndru në makinë. Pra është një përpjekje edhe... Ekziston një dyshim Çeriçi që telefonat përgjohen, telefonat përgjohen, telefonat të organizatorëve të rastit. Me shumë njerëz flas. Unë më komunikojnë shumë luftetarë. Unë ka raste që nuk i njoh fare ata. Po ata e kanë një shqetësim rreth drejtave tyne ku ju shkelin edhe kërkojnë një sqarim prej meje. Nështë unë nuk e njoh hiç, nështë ai nuk është edhe veteran hiç. Ai e kam kuptuar. Kam komunikimet shumë ta me veteran. Unë dona me qenë i kujtes shumë edhe me dhonë do të sëqarime rrëth asoj që e përfasoj. Mm-hmm. Por është problematike sepse kam takime edhe jashtë veteranve. Me njërë që s'poj një. Mm-hmm. Ata më njohin mu, jam e afer t'i këni. Në shumë rrasë dalin që janë ata. Një shoku tim apo... Po ka rase që veç ka qef për qef. Qa e respektit me ta qitë një kafe, unë nuk e di kush është. Ajo që ka tha Zoti Gashi se nuk duhet me dyshu se janë këta prokuror kundra Kosovës. Po përpjekja ma e madhe ka qenë e qitynë e ndërkomtare e Dik Martit me një lusë. Me se Dik Martit së është prokuror aty.
Po Këshilli i Evropës pa analizu, pa analizu fare. Gashi pa fjalën për ata profesionistët që janë aty brenda në institucion, prokurori. Pa analizu fare, do thot, raportin e Dick Martit e ka votu ato. Po pa ajo është ana politike Qerishit. Tani tash nuk e kishte pranën politike. Prej asoj kohe, prej vitit 2011, 2-13 vite kanë hetu. S'po kanë mundësi, s'po kanë pruvan, bos asoj që e kemi po na, nuk po arrin ata dëshmitor me argumentu me dëshmu se kanë do diçka e mallë. Edhe kjo është arsyeja që i ka shty, edhe dosjet me sjellë në organizatë veteranëve. Edhe këto përpjekjet me do të thotë si rosti i zotit Shola të tjerëve, do të thotë unë shto është përpjekje tyne me arsyetu dështimin. Dështimin e tyre, se sikur kishin qenë drejt që ta prokuror, është doshtë me hetuën qitë letër prej kuj të një se dhej kur ka orë këtu. Me hetu qatë përson, kush e ka morë qitë letër edhe deri ku e ka prunë këtu. Qerici, sa janë veteranët dhe organizatet e dala? Asë ne përson tjetër nuk është Qerici. Hetu, asë nuk është arrestu përveç Zotit Ngusati e Zotit Haradin. Qerici. Se së shtetu kërë asën. Qerici. Me dorë në dritë, pse edhe cili ka sa në organizatat e dalën nga lufta, përfshirë këtu edhe organizatat që ju drejtoni invalidëve të luftës së ushtrisë lindore të Kosovës, sa kanë qenë të angazhuar të ju thonë antarësisë që të ketë kujdes, komunikim, mos ndikohet në dëshmitar me një varë forme, sepse është, kjo është një rrugë që veç më është shtruar, është trasuar. Ne jemi përpjek me ato mundësi të turna, me i qëllu që asë me ndiku të ta, po asë mu, nëse njujnë, asë mos mu ullë me ta me bisedu fare. Nuk është kanë përgjësia e Zotet Qeriqi. Jo, s'po kanë përgjësia, po në kuptimin që mos pësojnë nga dy palët, mos pësojnë ata që vlasin, dhe mos të arëndojnë këtyre që janë atje. Problemi është që këta të shmitarën e nuk i njohim. Edhe në 70 muaj me ta ku tash kur dolëm brejtujt në donionin për tynë, edhe nuk i njohim mas njoni për e neve. As të jasë unë as të tjerë. Problemi që ndrën, në shta pak mund të lidh me ato që farë ta Zoti Gashi, dhe me dhënë nuk është edhe në pajtona që nuk menoj që grejtë ata njerë që ponujnë prokuroria atje janë kundra Kosovës, në kuptimin këshu buk fal, pa menu heq. Sepse më fund ditës ata janë profesionist. Jo, me civil nuk është ai kryetuesi, është dy doktoratura i ka profesor në Harvard është. E po tash, që kjo është ide. Është amerikan apo? Edhe domethën kur është kriju kjo gjykat, janë këta njerëz që e kanë shtyr përpara, kanë votuar dhe na mujmë me fol për faktin që i trajtojnë vetëm shqiptarët. Në këtë rast, po, a është një farë forme, një farë gjykate monoetnike që për një me në asnjë rast nuk është marrë me etni të tjera në Kosovë. Në rregull. Po në anën tjetër ngëm. Unë thash që u vërtetu që i kanë përdorur raportet e UDB-s. Absolutisht, unë e thash më herët profesional ato. Unë e thash edhe më herët se fakti që këta kanë përdorur dokumente, kanë po vetë fakti që i kanë marrë i bën ata anti-Kosovë, anti-luftës. Jo, do më thosh bërë. Ajo është profesionist zotë rastin e vet, sikur të thojë që Makiçi, ajo është profesionist, ai çdo provë, falsë ose jo falsë, e ka për detyrë me trajtu, me analizu, me paraqit. Domethënë na i dim tash me plot rast, tu ja nis prej kryesorës, pra prej raportit Dick Martit, është diçka që ka ra. Pra nuk do të kanë dalë jo profesional edhe me raportin e Human Rights Watch ka dalë ai që nuk e kanë verifikuar fare se pse tani do të ata po thonë atë na bjen. Mu për ata po thonë se ti drejt, se është profesional. Unë jam heq, unë jam heq profesionist tek drejtim, po puna e prokurorit është ajo. Ato gjykata. Puna e gjykata, prokurori thotë ka avokatin. Prokurori ka detyrë me ofru prova çfarë do të çoshin. Ato gjykata vendos. Avokati e ka për detyrë me i kundërshtuar ato dhe profesionalisht prokurori e ka obligim edhe prova shfaqësuese me i administru. E ka obligim të na kena nënin shtot ku të procedurës penale. Jo, ata e kanë. Edhe ndonjë special, po ashtu edhe me konvent, apo me drejtën penale ndërkombëtare, ti i obligum, nuk i obligum veç me ndjek. Po e ka dhënë edhe prova shfaqësuese, se e ka dhënë ata kus, ka thonë që 200 mijë i ka ofruar. Çfarë që do bëj? Shfaqësuese. Po e hapi çto sistem. Sa shi ka thonë ti, zoti Azir Xhala e ka ofruar 200 mijë. Na 200 mijë, we have a deal, çfarë sigurt. Po e hapi çto si debat. Ajo prova shfaqësuese ka qenë. Çe to hapi si debat. Çfarë? Haxhi Shola nuk mundet ZPS-ja me argumentu, si çdo shnestra mu argumentu kur qysh me faktin se rreziku i arratisjes nën kupton që duhet Haxhi Shola me lejtë në paraburgim. Domthon, është kusht i themelur që komë ik. Dhe pesha veprës penale, çdo veprë penale nuk ka shumë, çysh është për krime lufte dhe pse mos më jashtë unë ftesë
pse mos më shkuaj vet vullnetarisht pa shkuar edhe këta këtë pas spektakël pajtona po lutem po pajtona është në drejtësi po e shfryzoi rastin me këtë jo jeni ka dhënë të argjëvdet çeriçit kujdes në përkohë me ka bëvon çapo ban edu kohu domthon ti po dën me këtë ligj me disiplinu një popull të thonë jo me disiplinu kjo ka të bëjë me respektu rregullat zoti zotri ata po bënojnë në mënyrë të fshehtë zoti Zbakiçi na duhet më mësuj jo për gjykat speciale po edhe për gjykat edhe rastin e fundit azam të vrasjes këtu. Po deri po e shohim çka të ndodh. Mas akt akuzës nuk ka. Na po e shohim se Zbakiçi çka është të ndodh. Domethën këtu njerëz nuk e respektojnë asnjë rregull. Domethën a hyn a shpikun të lifar adaleti sa për me dim pasnej thu çka u ka ndodh. Domethën ideja është se na duhet mjanisë mësu me respektu rregulla që i ka gjykata, prokuroria, policia, secila. Edhe opinioni publik edhe qeveria e Kosovës aktuale ka kandiku ne këta përdoj narracion, këtë atmosferën, këtë mendimin e përgjeshëm, një farë anti-UQK, anti-lufte, anti... Mos harrojmë që ja marrën një farë shajë e kogja të keqe Kosovës si shtetë. Se për mas pari, ty ta kanë qurë fikatë në atë, mu për faktin që tutën që ti smunësh me administru që shduhet. Ma e drejt, ka dalë gjykata. E dyta, me që tu atë i vishkime, dëshmu që ti për një mes ki kapacitet me administru drejtësin që shduhet. Ma e drejt, ka qenë praktik gjykata ndërkombëtare penale për Jugoslavi, bile ka balshu në mbrojtjen Ramushin. E ka bërë shumë brojtje liri, se sa kjo? E juna. Absolutisht, pajtona, unë bilekem... Kërkush se hap temen, as ta ullon të as kërkush... Jo, hape, e kanë shumë liri, e kanë do liri, e kanë marë prapë prapë rëgjema. Kjo gjykot e juna, speciale, e ka dhe gjykotën kushtetuse. Edhe njënë 29 nuk respektuat, nuk bledhe taj gjykot kushtetuse, mi e thonë, gjyqtojt procedurës prapë rëgjema. Dhe ty në trupav gjykus që nuk moni me refuzu ju 20 herë kërkesen për brojtjen liri. Për arre shtëpia, më dhe ka posë garonca dhe nga shtetë ndryshme. Për Smakiçin? Po, une e kuptoj zotin Smakiçi si avokate i palës, edhe shumë normale, se je subjektiva dhe dënë me dhonë matë mirë. Njëtën gjo e bëja dhe nëse me mbrojt klientin tem. Ta shumë në këto, po du me dhoni me mendim ma objektiv profesional. Jam të vërë për krejt të ta ulandës, jam të vërë që për agjim. Po dhe krejt qka i të folën në aspektin avokatës subjektivë, se kjo qka i të folën nuk bazohet fare heqë. Më vetë faktin qëto që apëndodhe, në bastisit qëto, i bjenë që qëta si lëshojnë. A i shdo është 3 vjetë para burgim me kënë këta njerëza? E për shka pëndodhe qëto rase tjera? Qëto bastisit e qëto për shka? Ndikim dëshmitar, manipulim e proa, dyshimet jam, unë në bëvese qës jam. Po dyshimet jam, për shato dyshimet për muaj ta mrenda, se cilit mësojmë për njëri tjetër pak qatë dim, se anë nuk jemi matë meqëmi të të mundë shumë, po mendoj që është mirë, okej, se cilit me lujtë rolin e vetë avokatit kërë është për me lujtë në gjykatë, nëse opinionistit, objektiva, profesionistit në katin studio me dha një mendim profesional në shatë qështje, edhe mendoj që që përfitojnë edhe publik, u mendojnë Kosovë ka nevoj imediate, publiku mu eduku, njerës mu eduku, me gjukatën speciale, sepse gjukatët speciale e 90% juristave nuk e kuptojnë e ndër në Kosovë. Ndërshëta kjo është fajë gjukatët speciale? Është fajë aty në që e kanë formu që ashtu e kanë formuar. Jo, për këta e kanë formuar, politikisht kanë vepruar, natërishë kanë votuar në kuvend në Kosovë. Po, asë do të duhet gjukatët speciale, thjeshtë si institucion, tjetë më transparente, më e hapër, më komunikative, fillimisht me mediat, paste me opinion po kritik me vend, po në anën tjetër, me vetë, mës njoja ligjit nuk arseton askend. Është parim në drejtësi. Mës njoja ligjit i bën, s'munësh me thonë, nuk e di që është 70 km, dëmonë, kufizimi 70 km këtune. Mundët mës me dit, po t'i dënohë, është hinë burg, mës me batu. Njëtë në sen, u miratu a i ligjë, ashtu që u miratu. Duhet me njoft atë ligjë. Din me njoft, mirë, zden, pyte dikon, o po bën fushatë, me një që edhe qeveria Kosovës duhet me marrë me bërë fushatë informuse, mi informu njerëzit në lidhje me këtë ligjë, përveç gjukatë speciale, me një që është qëllimi i saj, po ata po pretendojnë kinë se me bërë një fushatë informuse, po hasë një rezistencë të na,
Unë nuk e di, a është e mira e keqe ajo. Smakiqe po tha, qeveria është duke ndikuar qeveria, në ndërtim naracionit. Jo, qeveria jo, dhe ky ligj gjykatës speciale, që është në fuqi, nuk e ka kriju një mekanizm që e kontrollon dhe e monitoron për vërmondet e gjykatës. Qeveria Kosovës, kur fajnë bremë, e shkëtë pushtet tjetër. Shkretoria gjykatës nuk i raportoj kërkujna. Gjyqtarët nuk i raportojnë kërkujna. Dhe nuk ka një këshill gjyqësor që shekena na. Nuk ka një këshill prokurorial që shekena na. Zoti Smakiçi, ata u desh para me bose amendamentin kushtetues me bota. Po mirë, po çata po tham. Çike çe është ju krys mundet as çka çe vjen. Ja, ja mundet çike çe vjen me kriju mekanizma me detyru me një amendament të ligjit me themelu një këshill gjyqësor apo prokurorial që shiko krejt veçanta, ajo. Pse thotë qeveria është duke ndërtuar narracion anti-UÇK? Po, për arsye se e gjithë kultura publike, mendimi publik në ndërveçën e qeverisë aktuale është anti-UÇK. Pse? E keni po për shkakun ka pasur edhe ligje që nuk i kanë përfshirë të zëm të paga minimale. Ma, çështë tjetër, jo, nuk ka çështë tjetër. Jo, kjo do bëj gjithçka. Ju shihni gjithçka të përmbledhur. E gjithë narracioni politik është anti-UÇK, anti-vlerave të UÇK-s dhe kjo ka ndikuar në shtatë të ZPS-ja të jetë më agresive. Është vërtet. Edhe që është jo transparent. Po saqërisht ai Recep Selimi që është atje, ai është dhaj është krejt anti-UÇK ai, që mendon një si kjo qeveri. Atë kjo për nime është aq e ulët. Me një gjitë emna dhe kësi epitete që të kam fajt të tjere të nuk i jep kontribut as pak temës për cilën po bisedojmë. Me kryu se kriminisi s'ka shku me vizitu, bro. Se s'ka shku me vizitu. Me kryu mekanizma të ri të kontrolin dhe gjykatës speciale nuk mund është ashtë se është muhabet i mshelu. Dë vetë minë sen, qka ke mujt me bo, që se shkujna në nivelin politik, është kure ki bon fillim, me pos parasysh ja, më ne amandamentam. Smaki që thotë se si ka vizituar Kurti. Se se ka vizituar Recep Selimin, kryeministrin. Pyte. A e ko shok? Pyte. Jo, po është anti. Është anti. Se ati, a e ko për karrierë politike me ne të mrena. Jo, zotit Smaki na mujna mindo opinionit këtu, jemi vendi jo, është narracioni anti-UÇK. Edhe qeveria është anti-UÇK. Është mendimi ju, si kërështë personal. Ku është narracioni? I gjithë debati publik. A di që po ta komendë sot, kur në media, e ke shu dikush një që si militanti, kur më zdo që Haji Japi Burgu. Po pse më re kështu pa, përshet që kjo helmë, që kjo tendencë me akuzu publikun që është kundër ushtrisëve të shlimentare, edhe kjo është i damshëm. Më është manipulu, du më dhe publikë ko ka budal, krejnë për une, nga qeveria. Qot, qeveria thot, hajde kundër UÇK-s. Pa ka qenë mërë këshiltari i kriminisit Kurti që ka thonë, UÇK-ja ka kry krime. Kush ka thonë? A ka qenë? Qysh ka thonë? Shkelzen në gosh, a që ka në? E ku është taj tash? Qa ko lidhe ku është taj, ka kryu pasuja, ka kryu me ndim. A di mu kopë kësi, jo se jam ko normal kur kom deklaru une. Jo, nuk ashtë ashtu, a ka qenë qiltore kërë minizit, do blerim. Kjo, po jo bre se nuk ko është e vërtet. Kjo është mu shtë e vërtet. Po të mi alëshu, a kiku në YouTube. Kjo është mendimi ju, jo, jo. Qa ka folë aj? Po këshiltar ka qenë i kryministrit. A është mo ka qenë, a i dullë për atë punë që deklaroj atë punë. Po krijoj pasuja. Edhe ka po ka pinë që ka deklaroj atë punë. Edhe ajo nuk qëndron heq. Po në që se shfrytëzohet politikisht, mu ju ngjitë një shenjë qeveris, që ko ka kundër, edhe po kontripoj ka. Qeveria është anti-UÇK aktuale. Opinioni, qeveria aktuale. Aktuale, po. Mu ndërtu opinioni anti-UÇK, kjo për një me është të një kërë. A është kjo qeveria anti-UÇK, Qeriqi? Po tash unë personalisht... Ja ku e ke, tu e hapëm një debat. Personalisht nuk e kësha thonë që nështë anti-UÇK, a ka punu për... Me vizitu për ministri, a ka punu për lerat e luftës... Ka mujtë ma shumë me punu. A ka punu ma shumë, ma shumë se qeveri tjera për lerat e luftës ju, veç ma pa. Nuk ka punu. A është mjaftushëm që të s'ka që të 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 po, jo që kishë bëhë mirë, po kriministri Shqipëris ka morë iniciativë me prish raportit të kvartin në asamblejë. Nuk është tendencioze. Tendencioze. Problemi është me u përzi. Nuk është tendencioze. Është me ngrejt poena politik në gjithë të tjera. Ka shkonë greqis, ka shkonë të rëqet cilime. A vete, përski kur lajë. Është ngrit në bi... Pas ka thonë njëndi që kanë gjitë tani. Në bi sakrifizin e Recep Selimit është ngrit. Kush? Albin Kurti. Jo, është nuk çka ka të bëjë me po. Apo jam mendim politik apo? Jo, bra, kjo është. Çta din? Çka është domosdoshmë kjo? A është anti UÇK kjo qeveri? Prej po po, se nuk e lam Çeriçin se Çeriçi gjymtyrti ka dhënë për çish më sa anti UÇK e ka emëruar qeveri di pjesëtor të gjimnaz. Po tani ta dëgjojmë Çeriçin. Rexhan Hog, ai e ka emëruar pjesëtor të qeverisë një ish antar të Jugoslavenska Narodna Armija, qështë qështë të aja? Kushtë është e? Zdiri, ku marru që këpajmë njën. Por këtë e ke fjallë?
Albin Kurti ka emru në qeveri një arkator të armatës Jugoslave, i cili ka punu në financa në vitin 1998, kur është të lmu familia jashore. Për këj ke fjallë të zëtri? Por nuk këmë këtu e temri. Po tani... Ka qenë e media. Je vëtë që asë dyqës është. Po flasim tani... Po je vëshme kalëzu që ashtë i anti UÇK. Anti UÇK? Po qëri që hajde... Po argumente sa dush. Unë nuk... Tash i kemi po se këtu kanë qenë debotën me zveti politike. Edhe kanë qenë ngarë politike me zveti. Edhe avokati këtu fut pak në betej politike. Normalisht, kur jenë ngarë politike, ki edhe se një mos pajtimen me zveti. Se kanë temi akuzat të ndryshme. Po me thonë se kjetë qeveri ka bon është ma shumë, më ne thashe dhe ma heret, se di sa mështjedle, se ka bon ma shumë për vlerat e luftës, gjatë kësoj për ju dhe sa është në qeveri, lirisht më them ma pak. Ka bon më pak se tjera? Ma pak ka bon, shumë ma pak ka bon, sepse i ka nashkallu sidomos invalidet të cilët kanë pas probleme me proteza, pas saj i ka përjashtu nga rehabilitimi që ka ndodhë ma heret, tash me ligjën për kategoritë e luftës, ne si invalid dhe si familje dëshmurë, jemi subvencionu për një pjesë caktume në energji elektrike, nga ka largu edhe nga kjo edhe nuk nga ka dhonas një, nuk nga ka njoftu fore për do të këtë veprim që ka bon, që ka ndërmarë këtë hapë. S'po kështë e qenë mirë me në njëftu, që ti njëftujme antarësin, sepse ta shpo kemi probleme me ta, se ata drejtën e vetë me pekan të ne. Unë, disa herë ju këmë drejtu me kërkesa për shqecime që i kemi posë, pastaj nuk ka në ngritit penzionën për tu kategorie. Trajtuhen ma pak se rase sociale. Prej vitit 2013-2014 nuk ka asë një levizje ma të vogël. Kemi problemet ndryshme, problemet psikike të këtyne kategorive, problemet shëndetsure. Edhe është ma shumë pak, unë personalisht jam taku dy herë me ta, dhe nuk është se... E ka gjitë bëgjitin se... Nuk është se... Me ka i një taku? Me zotin Kurti kam posë, dhe përveç që takimit që i kam posë, unë ju kam drejtu gjitho herë për shqecimit me kërkisa, po... Skopore për u që kjo gjithë? Fatkesisht... Se gania kupi 7500 e kërë rrugën? Nuk ka posë në dënje veprim për përmisimin e jetës... Po fletë pak si politika, dhe oga? Jo, jo. Për deri sa kryeministri ka ku me shku në Greqi, e nuk ka ku me shku që Glauku ka shku në Hagë, edhe më ndaj kur i nalin komunikimin me dhe vizitat edhe me familjen, Albin Kurti tha, pa me ndaj, tha, me bo diçka, me këqyri mi mbështet. Nuk kanë që ndrinë me raport, Taulant, pro UÇK, anti UÇK, me ne që këtë qëtëtarë të Kosovës janë pro UÇK, s'pëdu me hinë këtë temë, temën në lidhe me nëse vizita një zyrtarë shtetëror, këto shtoja faktin, kryeministit i kishë ndihmu këty në atje. Mendoj që... Unë mendoj që mos vizita kryeministit ju ndihmon ty në atje. Mos vizita? Mos vizita kryeministit. Po, Rama që i ka vizitua, i ka... PR me ka po PR, për kondra zikë, kur që mendoj në atë aspektin. Zotin Rama vjen për një shtetë në fatët. Po, se... Aje dhe mendoj që ai pelegrinoshi i njerëzve që kanë shku atje, kanë shku me vullnet mirë, edhe ata ka nevoj për mu vizitu, po mendoj që duhet me pas kujdes. Se kjo u dëshmu fatkecisht, u dëshmuva në vitë fundit, që jam dalë në vizitët. Se pelegrinasht e mëdhaj njës të shku shumë, i kanë dëmtu ata. Shtoja këtu faktin adhë zyrtarët e lartë qeveritarë, nuk duhet të shkojnë pa konsultu me avokatët e tyre mbrojtës pikës pari. Sepse, po këthejmë të e tema filestarë, të dosh me ba mirë i bënë dëmë. Adhë ju kanë ba dëmë kë njërës shumë që kanë shku me i vizitu ata. Unë mendoj që avokatët e tyre u desht të jenë pak ma të kujdeshëm apo t'i ullëzojnë palë. Se është shumë normale, kër jenë para burgim ki nevoj për vizita e kështë në meratë. Mendoj që nuk e ka dëmtu mos vizita në aspektin profesional, mendoj që sidomos kër t'je në para burgim, edhe kër t'je duke u gjyku, nuk konsiderohet fakt nuk adhe këtë në Kosovë, nëse shkon kryeministi me vizitunit para burgosë, konsiderohet si ndërhyrje, u ta nështë edhe në vendën normale, nukon parimore, nukon regull. Sa i përket zotit Rama, ju tash përbonëva politikan pak, se kolegu jeme, po me ne që e ka bërë në aspektin e PR-i, sepse në aspektin ligjora i kërgjës... Rama është mjeshtër i PR-i. Po, mjeshtër i PR-i të ka bërë, dy faktet i shtaj. Në raport me gjykatën speciale, jërë një kërkes për gjykatën speciale me njërë arrestoj shtetasin e vetë, nësi ishkona e unë t'ju që kërë. Në aspektin që ka bërë... Se ka arrestoj e t'i Roma?
Shteti shqiptar. A je jurist? Po shteti shqiptar, po se jo ministria, jo ministri ka dhënë, çuçi jurist, ministri i drejtësisë ka dhënë urdhrin për mëshku. Po, okay. Po qeveria ka dhënë urdhën, a kupton? E dyta, çka bani me gjykatën speciale se bani ai një PR raporti këtu, kush ka e raport? Ku është? Kërkon të heq. A kupton tash nuk më na po eksaltohemi, edhe me një fjalë të mirë fol bukur shqip, edhe na ky është hajde. Mm-hmm. Mendoj që në aspektin ndërsa në veprim është e kundërta. Në veprime, ata e nëzotu që gjdo vendim të gjykatës speciale kanë me zbatu, e zbatojnë, edhe në praktiku gjusë ka bëma atë raport për me shku me shkatru gjykatën speciale. Edhe ajo paracitja në që dhe Evropës e dhe spektakolare... Një qeveritari mirë, bërë se qashtu... Qashtu janë politikan, për nështu më randë di... Nuk e di a është vëtu, a së vëtu, e kanë dërmurë në primë kongret, a është diskutu në asamble... Kërë nuk ka shku hisë, diskutu në asamble, a di që shënë procedurë në diskutu, a s'ka hinë në gjendë, kur hiq? A s'ka mi hinë në gjendë, të apërëm tëj, kur s'ka mi hinë në gjendë, se s'ka kapacitet, pas nuk e ka qëllimin se e din Zoti Rama, është maj meqem si krejt në këto. Aja ka pas qëllimin me bashkë. Smaqi që bëllot Roma e do në më shumë u qëkon se Albini. Po, Roma ka bërë shumë më shumë. Nuk e di se nuk hi ato në ndjenjat e ty në të... Albin Kurti ja u kanë olë bugjetin. Këshiltarët e Albin Kurtit kanë dhë publikisht se u qëkëja ka kry krime dhe kanë ndërtu në racion në publik që u qëkëja është e keqja e Kosovës që e në fakt është themelet e Kosovës. Ndërkoha i vetë është veteran i jo real, dhe mon sepse s'ka luftu asë një ditë. Këtë, po e thukë shtu me kejtë kompetinës... Shkuj kja analistat politikë, e të një që akim nga trukë, kështu e... Po si po po... Nuk e di që la bete jeti. Zote Smaki që me të vërdet asho të folë si politikan, po unë pëdu me shtru... E kryva e juridikun. Nështë ka ambicje politike? Po më pëse s'ka asë në gjotë të keqë, kemi këtë politikan që një juristë... Jo, ka në pasuja ne edhe ne të haqishona ku pasuja. Ideja që unë nuk menoj që qeveria Kosovës mund më konsideru anti-UÇK, mund të ketë individ caktum që kanë mendim qëndrim, për të përfshi edhe Zotin Ngashit, cilë tash ka dalë publikisht, i ka deklaru ato, dhe normalisht ka pas pasoja për atë deklarat që e ka bo. S'ka mjaftu shkargim? A ka mjaftu, tash ajo është qështje tjetër a muj me diskutu të gjithë natën. Ideja është që është e vërtet që kjo qeveri nështë nuk ka bo sa duhet, kur vje fjalla për UÇK-n, veteran... Po se kini veteran shpe... Po, ka përdu mi ju pytë për juve si profesionist... Shpe që i dhe në koma për brati, se kështë e full në rrishë... Dhe me thonë, e përmeni paka shumë Zoti Hoda, ma ere që kështë shenë mirë nështë me pas një... Për shemull, me informu publiku, që ka që i shtek... Si shtet, prit vishnis të lutëm, ta shonës, pra po thëmë... Po du një me ndim prejone si ju si profesionist... Do me pas një fushat informuse, një... Po që kish mujtë me bo ma shumë shteti me ndimu që ta njerës. Tu mësë ndërhy në drejtësi, tu mësë ndërhy shumë e vend. Tu mësë ndërhy, tu hejështë. Tu mësë bëgur gjë, e vërtet shumë është, po pjeni më shumë. Gëzë e shumë e zulijin për... Qka kish mujtë me bo ma shumë? Kështem në sëmlejurëm. Se po më shkruan ishë vëdhetësi Levizës Populore të Kosovës, Zoti Ibrahim Kelmendit, cilin natyrisht e njohë dhe natyrisht kam një raport për një periudhë gjatë kohore, po thotë edhe ti po lakmon të shkosh në Birus në Hagë me këtë shpifje dhe gjahu i specialës. Unë bëdhëm që jo. Por kjo është një titull mediatik që është një loj, jo, është një loj, kjo është një loj gjahu, absolutisht. Në qëfar do varianti është gjahu? Po, në qëfar do varianti, sepse... Po, s'ka nëj konotacion që me të arë puna me të thirë ty në bëbesaj atje. Jo, për këta nuk thirë. Jo, nëse është për të shkuar... Po, për këta nuk thirë, po e përëmtoj që nëse Zoti Smaka i të shkon e akreditu në gjykatë speciale, do të i kishin marë masën dhe i ti me të gjuhë. Smakiqin? Smakiqin. Okej. O, bravo, po më tutë. Jemi që më mëtë në aspektin profesional me të në tikë. Pse i kanë mërë, pse nuk qohësh, ndaj gjykatës më hi në nivel politik. Për politik... Ti shka në mund fushbeti, mund në gjykatë mund, si avokat. Për kryeministin tem jam do të dhaë. Jo, po edhe për gjyqtarë... Jam do të folë për gjykimin e kërëve të gjykatës. Janë një anë shumë, dim nga parimë të sarë. Së më pasë këndë të gjuhë heqë. Gjeri ku më më ullë shunë... Së më kishë gjysme në pare foli si jurist... Së më dho për ZPS-ja... Gjysme në pare foli si jurist, gjysme në dytë si politikalë. Si militantë. Se së më keni këtu. Së më kishë pa ditë heqë... Ka kodë regullë atje... Të së qarë... Kodë disiplinore, kodë etike... Të së qarë... Për shdo kënë ka kodë etike... ZPS-ja, këmë thonë e gjykimin e kreve të UÇK-s, avokatet Emerson e kohë atje e kanë argumentu që ka përdu raportet... Po avokatet Emerson atje zvjen më folë që shto kur heqë.
Nu vien me fol që shtu zahë më fatja mërësan. E balavacan me qatur që që kjo provë është falcë, ose së qëndalë. Po vërë që këna po në gjykim publik. Po dhe në po flasë gjukator, atë luftan, jo me luftu në studio me gjukator në përmërin. Zoti Odja, ndështë në prejane që, që ka mune me bo shteti? Me do që e kumë po që. Ma shumë, mi ju ndimu shpi në njërë. Mos janë dalë një drejtë njëri o të mendoj. Ka drejtë kjetë pozicion në ti. Që ka vojnë si politikanë tjetër sërë. Së më pas kanë kuhejë që më për prokurori, këmë thonë, s'këmë thonë për gjykatë. Da, për i kryshë që to është domi. Tom. A ti përgjishë nga zotit Kosovë Gjoci? Vedëm pak, po përgjishë shkurtimisht, mi bëj gati regjia, plutëm pamjet e ndezjes e qërimve për avokatin Andrew Strong, i cili ka ndruar jetë, që është pjesë e ekipit të Ben Emersonit dhe s'lasin pak edhe për këtë që është urdhëra përgjishë. Po në pikës parin ngushlimi, ka qenë një avokat jashtëzakonisht. I kthemi avokatit pas të ngushlimet, po. Që mundet me bo Kosova, ose autoritetet e Kosovës, është në ligjin për dhomat e specializuar dhe në regulorën e procedurës e prova, parashihet në çështjet kur preket interesi shtetërori i Kosovës, autoritetet e Kosovës, thotë mund të bëjnë parashtrime të ndërmjetme, apo amik kurie, që thirë që, për shembull, pjamani rast nëse një provë, që ka mu prezentu aty me atë provë mundet mu, do me thonë, siguria shtetërore e Kosovës mundet mu prejkë, ata mund me intervenu në mënyrë ligjore, për mes përfaqësuesit të tyre, jo me shku për taku dëshmitar, edhe mi shu parashtet, mi thonë, okej, që të provë, bënë në mënyrë konfidenciale, mos e qenë publik, se kjo a prejkë interesin në nacional shtetit. Një ndër për ka dhe raste tjera që mundet me në mënyrë ligjore që mundet me intervenu. Mendoj që duhet me pas ekip të madhë qeveria Kosovës vetëm me këshyrë interesin e Kosovës. Ideja është sepse këto nuk e kam qëllimi i mbrojnë ndoshta konkretisht këta persona, po e kam fjalën edhe për imazhin e shtetit. Jo, për Kosovën thash, ata duhet me kujdes. I bëj gati ato, a i kemi ato fotografit nga sheshi, po? Po, Andrew Strong e pash që një pjesë edhe të ishë udhëheqësve shtetërorë këshë ndalë aty. Ka qenë avokati, pjesë e ekipit... Ramush Haradina ishte ishë kryeministri, Memli Krasniqi, dhe bashkëshorti e Kandri Veseli. Ben Emersonit në rastin e Haradinet, une të ndjerin e një prej vitit 2011, kër ka qenë rastin e zotit Haradinaj në gjykimin e dytë. Kam qenë në Tribunal të Hagës për gjykatën apelit komponuaj, ka punu për ekipin mbrojtës, ka qenë i djali i jashtë zakon, shumë i ri, motivum, ka patësu gjuhën Shqipe, falke besa sukur këta Dugagjinit, se të nejtë me këta në teksin e Dugagjinit, ka qenë i jurist i jashtë zakon shumë, në atë ko ka qenë pjesë e stafit mbrojtës, tashmë në këtë gjykimin e ri, dhe i zotit Kadri Veseli, ka qenë avokat, co-counsel, ka qenë bashkë avokat në ekipin, një jurist me perspektivë i ri, fatkesisht, ka ndru në jetë në moshë të re. Se nuk u thashtë si ka ndruar i dhe, djetë në një informacijës? Jo, si djetë që përshkashe naturale, e pa pritun, dhe menoj, po do të kujtohet. Oke, në vrapim? Qëtë një va? Ka ndodhur... Po do të kujtohet se ka... Zjeri ato foto mose të Ramush Haradina i kënë në Facebook? Si Amerikan që ka qenë edhe jurist, ka bo shumë, do me thonë ka qenë i mishërun me Kosovën edhe ka dash me ndimu edhe Kosovës për mes duke i mbrojt edhe njerës të qytetarët edhe të akuzuar që kanë qenë Kosovar në Tribunalin e Hagës pikës pari edhe tash në gjykatën speciale. Andrew Strong. Po, regjia? Vesa kam një fotografi të mirë, me kapush të bardë ka qenë në hakë një pas qenë. Ja, pamjen. Sma kishi? Si e patë të? Po, fatkeci, është e ka unë një andartë ekipit. Një homash si, homash këto pamjen, homash të një... Të një veprimtari për qështje komptarë, në fakt të bëhet fjallë për një avokat huaj. Po, sepse ai shumicën e viteve i ka kalu në Kosovë, duke i ndihmuar, dhe më thonë, luftës e drejtë e UÇK-s, për mes këshillave juridike edhe mbrojtjes profesionale që i ka bo edhe në rastin Haradina, edhe në rastin Zoti Veseli, edhe është një humbje shumë e madhe, edhe për vetë e mërësoni një e potë sa të ishte shumë e emocionuar, dhe kom e qenë handicap, për arsye se ka qenë një avokat shumë i përgatitur, edhe me këte rast edhe unë e shprej ngushëllime krejtë mjeqve që e kanë juvë në Kosovë dhe familjes. Për ka qenë pak të malë ka pato sa të bëhen homazhe për të? Për me siguri, kalon, si me thonë për shtipër shumë të mdoja, kushtë dhe që ka punu edhe kolegu Kerveshi e boni një postim,
Edhe ai është shumë, që më thoni, prekur me humbjen e ti. Te Zoti Aradina i kalon për shtypje se ka ndiku mu liru Zoti Aradina, normal. Një thoni që ky ka qenë një, një segment i rëndësishëm. I rëndësishëm e ekipit të Ben Emersoni. Do me thonë, kësë ka qenë avokat kryesor, po pjesë shumë e rëndësishme e ekipit mbrojtës të Ben Emersoni që ka mbrojtë Zotin Aradina dhe tani që duke mbrojtë Zotin Kadri Veseli. Po, për ndryshe, Kosovë ndër paraqitjet e radhës bashkëshortës së Zotit Veseli dikon do një po, aktivitet publik se kam parë. Nuk është po, megjithatë, domethënë pa dash si me thonë, me zbe rolin që ka mbujt me pas avokati. Avokati Strong. Shprej ngushlime dhe në pas ka badur edhe mbjemni në përkëthim fort, avokati fort. Absolutisht edhe faktin të edita që pas ka qenë edhe pjesë në dhe më thonë pjesë e ekipit të Zotit Aradinaj, që deri diku për Zotit Aradinaj ka një arsye edhe me qenë aty, por me gjithat përmenim tem më duk pak e tepër tjo. Sepse nuk e di nëse në vendin e ti është bo një respekt i tilë dhe i gjithmonë. Ta shumë prapo dhëm, pa dash, prapo dhëm pa dash me... Oshtë një simbolik një mirë njohje e Kosovë. Absolutisht pajtona. Kur dikush... Një madh i luftës e drejtë e UÇK-s. Se pikrisht është një detore ma së pasat. Jo, jo, unë pëse kom njohë personalisht njerë. Ne, këni një njohë personalisht e prejtë. Po, ta shpi 2011 se kom njohë. E ka dashu ka shumë shqiptarë të UÇK? Ka qenë kështu jo ofërt edhe ka përveç profesionit avokatit e ka mësu gjuhën Shqipe edhe ka folu, ka një afrushëm, ka folë për Kosovën, ka folë për ata, gjdo kush e ka njohëtën, personalisht, Abdin me një herë e kishë marë mundin kishë dalë aty, sepse ka qenë i ofër, dhe nuk u kanë ashtu gjakftat. Pra e ka merituar këtë? Po, sepse është herë i pas tërtisë e luksës. Jo, është e ka meritu të se këta kretë janë njerëz që kanë bashkëpunu me ta, a ju kanë dimu, dhe shumë normali i kanë dimu. Të i pas parasysh edhe këto elementet që po i tregojnë, dhe me dhonë që na normalisht nuk e kemi dit, unë së po thomë që se ka meritu një respekt, po se di pak është bastarduke ideja me dalë me dhejtë qira, kush do që vdes, qëfar do që ndodhë, në ma shumë e pata në qëtë aspekt, sepse unë prapo dhëmë, unë mësë me ndi kur farë afërsijë nda i ti, përveç faktët që mëj me di që ka qenë avokat i këti ose i ati, a prapo dhëmë duke i di gjitha këtu elemente, po pajtona që edhe ka mujtë me emeritu respektin, po prapo dhëmë, po mduke pak, është... Po pak e tipë nështë, po aj e ka shpre shumë këta pro kosovarizmin, apo shqiptarizmin e ka shpreh edhe kështu ndjenja publike, e kam një fotografi me të në një pub kemi qenë në Hag, me kapuçin e bardhë ka pasur në pub, dhe nuk kam kështu. Po është vërtet? Po, e kam unë në Facebook, më gjetë, unë e kam 2011, po merr scrolli shumë se deshta më gjetë. Po. Scrolli shumë 2011 kur gjatë. Shumë problematik, lerim si pa ato, po, ne. Normale është, do të pajtona, Zoti Strong, kjo avokati ndjere, ka dhonë kontributin, dhe si që duket edhe ma to, që ka të regonë Zoti Ojda, është mishnu me qenunit... është simbolik. është simbolik e mirë, edhe është mirë njohje, edhe kur gjatë amës nga banë empatia, mirë njohja për kontributin që ka dhonë kjo avokati ndjere, për ta quim, jo avokati dreqit, për bjën që kjo avokati Strong ka qenë avokati i Angelit, me qitë me pa një drejtësi, minimu ati doptit që ka qenë drejtën e vetë që është Shqiptari Kosovës e lufta jonë, prandaj, zdo mirë njoje, cilës do nivel, sa do qovë që është, nuk është e damshme, për kundrazi është e dobishme edhe, tregon që na dim të jemi falimdurus edhe mirë njës, ndaj kontributit njëzë. Qeriqi, sa se jemi këtë mbyllje, kam rështipe që kemi kaluar limitin, jemi në minutën e fundit, dhe duha me Qeriqi të mbyllë, sa kemi qenë falimdurus ndaj të huajve, qoftë dhe në rasin kur ka luftua në emblemën e ushtrisë gjendarë të Kosovës? E gjeta e fotografimi ta, në 2011, po. Nxjere foto në kështu në... Nxjere foto në telefon që kamera ta fokusoj. Nëjësë, po. Më dhëmë, isha vas po delë dikush që po shkruan aty në ndërkohë se dalin probleme, ose dërkohë ma mu, unë kujdesja për ata. Po, mos ta e për unë, sepse unë jam për publikun këto. Po, kemi qenë pabat e të që kë Kjo zëtëria këtu? Ajnë mes. Kjo këtu? Po, ndryshme. Me më pak flok? Po, e më qëllë. Po? Po? Kjo zëtëria këtu? Zoti Strong, indjerit është më. Po, besoj këtu e regjistroj. Falemderit. Mendoa ato me plis e pate. Me plisë në gjeja. Gjeja ato me plisë dhe plasojë në Facebook e nëzjerë në pasaj në gazetatit. Do të gjeja ta, do të gjeja. Sa kemi ditu të t'i falenderuemi të huajve? Me ndoj se nuk kemi... Edhe ata që kanë mbajtur emblemën e UÇK-s, edhe ata që t'ka luftuar si NATO, në të rrështë që kanë... Nuk kemi dit me qenë atë që falenderuus për ata cilët kanë kontribu, sepse i kemi disa
do të thot, ishë luftetarë të UÇK-së që kanë ardhur nga shtetet e ndryshme. Edhe kështu që... John Harrison, Mike Speth, kemi shumë prej tyne, edhe kështu që asnjëherë si shtet nuk javë kemi organizu ndo një ceremonin, do të caktume me nderu ata për vullnetin e tyne që kanë ardhur për lirin të tyre. Në anën tjetër, nuk për javdim vlerën edhe aleatëve tyre, cilët e kanë ardhur një kontribut të jashtëzakonshëm se pa kontributin e tyne, nuk do të ishim. Dhe me nërë që kjo ceremoni simbolike e ka... Shumë e rëndësishme, sepse është një nderi veçan që i bëndë për mes një ceremonie që është pak e kushtushme. Po është simbolik veçan. Simbolik për ta, sepse unë me disa prej ty në edhe komunikojnë nga njerën për mes rrjetëve sociale, shtu që ju kishë bëndë një nderi aty në, nëse i fëtoni një do të caktume, për shumë ditën e pavarësisë, se ditën e shlirimit edhe për mes një ceremonie, pse edhe mos mi dekoru nga presidenti e vendit tonë. Për atë kontribut, për atë angazhim, për atë vullnet, me orë me vdek për një vend tjetër. Për një vullnet tjetër. Qeriqi, më lejo të falenderoj shumë për pjesëmarrjen. Gjithsesi. Falenderimi për Gjocin dhe Gashin, po ashtu për Hodën dhe Smakiqin në rolin tim të majt. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen. Gjithsesi. Dhe mbi gjitha juve, zona e Zotrit, që keni qëndruar me neve deri në këtë moment në politikë. Për zonë e tini edhe më tutje me televizion e gazetarëve kanalin 10. Natën e mirë.